Përshëndetje të nderuar shikues. Këtë javë emisioni Udhëve do të sjellë reportazhin për përmbajtjen e teksteve shkollore dhe ndryshimet e tyre. Nxënësit në Kosovë nga arsimi parashkollor e deri në arsimin e mesëm mësojnë me kurrikul të re të arsimit. Por përmbajtja e teksteve shkollore deri më tani në shumicën e rasteve ka qenë në shpërputhje të plot me të. Tekstet të cilat nxënësit i kanë mësuar për vite me radhë janë të pandryshuara, që nga ajo kohë vërejtjet kanë qenë të mëdha. Fyerje, diskriminimi, nxitja urrëties politike nacionale dhe fetare dhe cënimi të drejtave të njeriut kanë qenë të pranishme në shumicën e teksteve. Të gjitha këto i ndalon ligji për tekstet shkollore. Të ndjekim raportazhin e gazetares Kaltrin Rexhepi. Viti shkollor 2019-2020, shumicën e nxënësve të nivelit fillor dhe të mesëm do t'i gjejë me tekstet të reja shkollore. Për vite me radhë, vërejtjet për tekstet shkollore kanë qenë të mëdha. Pavarësisht kësaj, këto përmbajtje janë mësuar nga nxënësit si të arsimit fillor, atij të mesëm të ulët dhe të mesëm të lartë për vite me radhë. Në librin Njeriu dhe Natyra, i cili është për moshën 10 dhe 11 vjeçare të klasës së 5, ka pyetje të cilat janë të pakuptueshme për nxënësit, sidomos kur flitet për ndryshimet fiziologjike të trupit të njeriut. Njëra nga pyetjet për këtë mësim është: pse femrat që zbulojnë belin rrezikojnë të mbeten sterile? Përveç që fjala sterile është e pakuptueshme për nxënësit e kësaj moshe dhe se femrat mbesin sterile nga zbulimi i belit është informacioni i paqëndrueshëm. Ka menduar që fjala sterile do të thotë që nuk do të mund të lëvizim. Sterile kam kuptuar që ndoshta ka qenë ndonjë pjesë e trupit, sepse unë nuk e kam dëgjuar shumë. Kam menduar që është mjekim ose pastrim, se edhe kam dëgjuar shumë fjalë fasho sterile. Ky tekst i librit shkollor për klasën e 5, Njeriu dhe Natyra, është i njëjti tash e 10 vite. Edhe në arsimin e mesëm të ulët është gjendja e njëjtë. Pavarësia ekonomike e gruas bën që lidhja bashkëshortore të konsiderohet jo aq e domosdoshme siç ka qenë dikur. Kjo ndikon të shtohet numri i shkurorzimeve ose divorceve. Kjo frazë është njëra nga pjesët e njësisë mësimore, familja bashkohore, marrëdhëniet midis brezave dhe problemet. Në librin Edukata qytetare klasës së 9, në këtë njësi mësimore, pavarësimi i femrës nga ana ekonomike shihet njëri ndër faktorët kyç në numrin e shtuar të shkurorzimeve. Gjithashtu edhe ky libër është botimi i 10 që lejon një përmbajtje të tillë. Frazat e tilla të shkruara në libra shkollor janë prezente edhe në arsimin e mesëm të lartë. Edhe pse ka kaluar një dekadë shtetësisë së Kosovës, nxënësit e arsimit të mesëm të lartë në vendin tonë ende mësojnë se shteti ynë Kosova është në administrimin e rezolutës 1244 të Kombeve të Bashkuara. Kjo njësi mësimore, titulluar Kosova e administruar nga ndërkombëtarët, është pjesë e kapitullit të 4, qeverisja në librin e sociologjisë së klasës së 12. Edhe në tekstet shkollore të psikologjisë së klasës së 11 është prezent diskriminimi gjinor, një njësinë mësimore seksualiteti dhe gjinia, gjegjesisht në kapitullin e saj dallimet të bazuara në dallimet trunore. Autorët kanë konstatuar se
Truri i mashkullit është për të bërë dhe ai i femrës për të folur. Për maturantën e gjimnazit gjusor e Shrem Qabej, përmbajtjet e cilat ata i kanë mësuar deri më tani ka qenë në shpërputhje me realitetin. Ka mangësi ndryshme, si për shembull librin e psikologjisë, librin e edukatës shtetare në klasën e 10 dhe të historisë, ka fjali për Kosovën që është ndryshe, për shembull komunitet kombëtar, po nuk është që përputhet me realitetin që është, ose edhe në psikologji ka thymje për femna që nuk është e vërtet ajo në realitet. Si për shembull ka më shumë thymje tek femnat se tek meshkujt, është që meshkujt i tregojnë që janë më të fortë ose janë më të shkolluar, kurse femnat jo. Për femnat ka shumë fjalë fyese që janë, si për shembull nuk di me punu mirë ose nuk janë të shkolluar, janë më mendjeleta. Të gjitha këto tekste janë të papranueshme edhe për profesorin e sociologjisë të gjimnazit e Shrem Qabej. Edhe për Rukia Vllasa Bashën, psikologën në shkollën fillore Faj Konica, tekstet në të cilat mësojnë nxënësit ndikojnë në pikpamjet që ata mund t'i marrin për jetën dhe të ardhmen. Është një kohë relativisht e gjatë rreth problemeve dhe problematikës që i kanë tekstet shkollore, jo vetëm me çështjet përmbajtësore të cilat janë një nga faktorët kryesorë dhe kyç të çështja ku mësojnë fëmijët, por edhe të gabimet tjera të lapsuset që bëhen për tekste, është përqindja atyre caktuar për aq sa mund të shohen edhe mund të ketë, por tekstet si tekste në përgjithësi, jo vetëm të fushave të sociologjisë dhe psikologjisë, po t'jeni të bindur që edhe në fusha tjera landore, aq që është ngarkuar ky proces me ndrimet dhe ndryshimet e mëdha të reformave që po bëhen dhe po insistohet të bëhen, me kurrikulin bërtham për shembull e marrim, saqë analogjia, përputhja ose orientimi ose në ajo që ne e themi në zhargonin e gjuhës përditshme me u përshtat njëna me tjetrën, temsimdhënia dhe tekstet ku janë, sikur nata dhe me dita ndryshimet janë të mëdha dhe nuk përputhen askund. Realisht, përmbajtja e teksteve mësimore nuk është më e mira, ose nuk është më e lakmueshmja, s'po aktualisht kemi goxha ankesa, si prej mësimdhënësve ashtu dhe prej prindërve, për arsye të shpeshherë materialeve jo mirë të informuara, ose shpeshherë me përmbajtje keq informuese, që i bie që automatikisht tek fëmiu ndikon në krijimin e pikpamjes për jetën, për rrethin dhe për situatën ose gjërat që veç është duke i mësu. Në anën tjetër kemi edhe, ashtu siç e ceke edhe ti, kemi shpeshherë ankesa për diskriminim, diskrimime të ndryshme, duke u nis nga higjienore, pastaj sociale, emocional shpeshherë. Sigurisht edhe kjo ndikon negativisht në zhvillimin e fëmijës, për shkak se keq informon, prap po them në krijimin e pikpamjeve dhe koncepteve për dukuritë e caktuara, të cilat veç japin informat në librat. Ministria e Arsimit në prill të këtij viti ka shpallur konkurs për krijimin e teksteve të reja shkollore për disa klasë të arsimit fillor, të mesëm të ulët dhe të mesëm të lartë. 2004, 2005 dhe 2006 janë vitet kur janë botuar tekste shkollore, të cilat që nga ajo kohë kanë pasur me vetëm ndryshime kozmetike, ndërsa për përmbajtjen e tyre edhe pas rishikimeve të vjeta kanë vazhduar të jenë me probleme. Me krijimin e teksteve të reja, pritet të rritet edhe cilësia përmbajtjes së tyre. Gjithashtu, Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë e Kosovës më 3 dhjetor të vitit 2018 ka publikuar edhe udhëzimin administrativ në lidhje me tekstet shkollore. Ky udhëzim gjithashtu përcakton edhe përgjegjësitë e recenzentëve për vlerësimin e teksteve shkollore. Kemi shpallë konkurs për tekste të reja. Konkursi do të ka shku në prill të këtij viti për klasën parafillore, apo siç dikush po e quan klasa 0, për klasën 1, për klasën 6 edhe për klasën 10. Në fund të gushtit, respektivisht fillim shtatorit, ka shku edhe pjesa tjetër e konkursit për klasën 2, për klasën 7 edhe për klasën 11. Librat që aktualisht përdoren edhe këtë gjysmëviti, do të deri në qershor, në fakt kanë interpretime të viteve 70-ta.
kom punu 34 vite në arsimin e mesëm të lartë, e di që ato interpretime që unë i kam mësu, kur kam qenë zonë shkollës mesme, të njëjtat interpretime ka qenë libra të cilët unë i kam përdorë. Natyrisht që këtu kërkohet një kreativitet i mësimdhënësve, që ata nuk është dash që të lejojnë, është dash që të pregaditen dhe të gjenë interpretimet të tjera. Në fakt, krejt këta që i përmende që janë akterë, që kanë marrë pjesë në hartimin, në shtypjen, në recenzurat e këtyre teksteve, asë njëri nuk mund të them se është ma pak fajtor, ose është më shumë fajtor. Për shkak se kjo është pasoj e asoj pjesës fund me të vlerësimit të dërshkrimeve, që ne e quajmë recenzur, do të thotë recenzentëve. Në librët që aktualisht përdorën, e që janë të vjetra, e që faktikisht përmbajnë këso përmbajtje që i përmendet ti, këso stereotipe të mërshme sot. Në fakt, nuk janë bërë recenzura. Dhe kur të bëhet tash prej 5 antarëve të recenzentëve, ose komisionit recenzionus të përbërën nga 5 antarë, dhe të 5-tit pavarësisht e vlerësojnë tekstin. Aty neve na del realisht se një tekst është i përshtatshëm ose në çfarë niveli mund të jetë i përshtatshëm. Ndërsa Marigona Shabiu nga organizata Nisma e të rinjeve për të drejtat e njeriut, thotë se nxënësve në Kosovë ju mungon të menduarit kritik, gjë që është shumë pak e kultivuar në shkollat tona. Njohurit edhe të menduarit kritik i cili ekziston në mesin e nxënësve tonë është jashtëzakonisht i ulët, edhe patjetër që kjo mangësi sigurisht që reflektohet edhe vrehet momentit që ti përballesh me trinj tjerë cilët edukohen në sisteme shumë të avancuara të edukimit ku të menduarit kritik është baza e edukimit. E dim që të menduarit kritik nuk është as pak i kultivuar dhe i nxitur as prej profesorëve, as prej librave, edhe kështu që këto informacione, këto të dhënat cilat i lexojnë në libra, patjetër se ndikojnë negativisht në të kuptuarit edhe në nxënjen e dijes së nxënësve. Duhet me theksu patjetër se përveç gjuhës diskriminuese, përjashtuese, denigruese, në libra ka shumë edhe të pavërteta, ka fakte të cilat nuk kanë asnjë referencë, ka edhe në disa raste ka edhe gjuhë të urrëtijes. Kritika më e madhe deri më tani për tekstet shkollore ka qenë mospërputhja e tyre me kurrikulin e re të cilën mësojnë nxënësit në shkollat tona. Sipas ministrit të arsimit, Shoqëri Bytyqi, në tekstet e reja të cilat pritet të jenë në përputhje me plan programin e ri, vërejtjet e dhëna për përmbajtjen e teksteve shkollore do të eliminohen. E në rast të prezencës së gabimeve në tekstet të reja shkollore, ministri Bytyqi thekson se barrën e përgjegjësisë do ta mbajnë recensantët, ndaj të cilëve parashihen edhe masa ndëshkuese. Udhëzimi ka pas qëllim që realisht kemi tekste të reja në gjitha nivelet, të cilat tekstet duhet të jenë sparë në përputhshmëri të plotë me kurrikula, dhe gjithsesi duhet të jenë tekstet të cilat duhet të përmbajnë standarde të lartë të librave të cilat në fakt ka pas ankesa për standardet e librave. Ne kemi ndryshuar kurrikulat, nuk ka qenë arsye pse ka pas mospërputhje. Për shkak të ndryshimit të kurrikula ka pas mospërputhje me tekstet e vjetra. Ndërsa lidhur me ato probleme të tjera të fjalëve denigruese, të fjalëve fyse, të cilat realisht edhe neve na kanë ardhur nga ankesa e shumë shoqata, unë konsideroj që e kanë qartë edhe shtëpitë botuese, e kanë qartë sepse edhe shtëpitë botuese disa herë kemi të rregë vërejtjen. Kemi kërkuar mi permisu gabimet që kanë pas të kaluar. Por veçanërisht recenzentët të cilët do të emërohen do ta kenë shumë qartë që ata do të jenë bartësit dhe obliguesit kryesor për të vlerësuar një dorëshkrim të një libri i plotëson apo nuk i plotëson standardet ndërkombëtare. Edhe çdo përgjegjësi për një libër e cila mund të del me fjalë fyesje apo me një përmbajtje e cila nuk është në përputhje me standardet e librit do të marrë përgjegjësi recenzenti. Cila do jenë masat ata që do ndërmirën ndaj atyre që i shkojnë këto të themi gabime. Sepse deri më tani nuk e dim që ka pas dikush që është dënuar, ka marrë vrejtje ose diçka të tillë përveç shpijeve botuese që ju kanë kthyer për përmirësim tjetër tekstit shkollor.
Varet nga lloji gabimeve. Unë konsideroj që nëse kemi bën fjalë për gabime teknike, mund të kërkohet nga shtëpia botuese që të rikthehet të permisohen gabime teknike, por nëse flasim për përmbajtje, atëherë ajo që unë konsideroj që recenzentët ta kenë shumë parasysh, nuk do të marrin në aprovim këto tekste të cilat e kanë një përmbajtje jo të duhur ose jo në përputhshmëri, qoftë me kurrikulat, qoftë me standardet ndërkombëtare. Unë konsideroj që ky do të dëshkimi më i madh. Por skeptik për këtë janë njohësit e çështjeve të arsimit në Kosovë. Profesorët universitarë thonë se nuk kanë pritje të larta nga ato që mund të miratohen si tekste të reja shkollore, pasi që edhe kjo kurrikul që është në zbatim nëpër shkollat tona nuk është adekuatja për arsimin në Kosovë. Gjithashtu ata tregojnë se cilësia e dijes së studentëve që ju shkon atyre në universitet është mjaft e ulët. Unë kam dyshime që edhe kurrikula e re është e zhvilluar si duhet. Do të thënë janë kryesisht kurrikula të cilat janë kopjuar nga vende të ndryshme, gjithsesi me arsimim të suksesshëm, sidomos të nivelit para universitar sigurisht. Mirë po ato kurrikula nuk janë përshtatur për nevojat e mësimdhënies në Kosovë dhe nuk jam shumë optimist se mbi bazën e tyre do të mund të prodhohen tekste mjaft kualitative. Tekstet mund të jenë kualitative, këtë nuk e vë në dyshim, sepse në Kosovë ka ekspert të mirë të arsimit, ekspert të mirë, njohës të mirë të fushave të caktuara, fushave përkatëse, mirë po kurrikula nuk mendoj se është ajo e duhura. Problemi kryesor është te sasia e dijes që u ofrohet nxënësve përmes këtyre librave dhe mënyra se si kjo dije ofrohet. Fatkeqësisht, nëse i pyet studentët kur vinë vitin e parë se kur shkruhet te dhe kur shkruhet tek, nuk e din rregullin elementar, ndërkohë që e din rregullin e ngjashëm të anglishtës për nyjen edhe në anglishtën që shkruhet para bashkëtingëllore përkatësisht para zanorëve. Problemi është pra te metodologjia dhe te përshtatshmëria e dijes që i ofrohet nxënësit në raport me moshën e tij. Ajo ku vazhdimisht jemi duke dështuar si sistem i arsimit dhe që asnjëri ministër sa u ndruan gjatë këtyre viteve të fundit nuk arriti që të bëjë diçka dhe të përmirësoj, është në mendimin kritik. Që të ngjallim, të nxisim mendim kritik të fëmijët, që të mësojnë të mendojnë, jo të mbajnë mend formula, por të mësojnë të mendojnë. Nuk mund të zgjidhen në ekipe të tilla njerëz me hatër. Nuk mund të funksionojnë në këtë mënyrë. Nuk mund të shkojnë për shembull reprezentacioni i Kosovës e unë t'i marr ata të cilët i kam dosta tifus në ekip. Nëse luan reprezentacioni i Kosovës futboll, duhet të fitoj. Prandaj merren më të mirët. Tash reprezentacioni i Kosovës nëse humbës e fiton nuk është shumë punë e madhe, por nëse në arsim ne bëjmë një gafë të tillë, atëherë ne po i shkatrojmë brezat një nga një. Dhe ne kemi këto probleme të cilat i kemi me arsimin, prej rezultateve të PISA-se, prej shumë çka tjetër është se ne po përpiqemi vetes t'ia shkatrojmë sistemin e vlerës. Që diçka që kushton 5 euro, të mos kushtoj 5 euro. Ta shkatrojmë si sistem vlere. Dy shtëpit botuese më të mëdha në vend, Dugagjini dhe Libri shkollor, të cilat edhe kanë pasur të drejtën e shtypjes dhe shpërndarjes së teksteve shkollore, deri më tani, thonë se janë angazhuar që tekstet e reja shkollore të ofrojnë më të mirën, por ata pranojnë që tekstet e deri tashme kanë pasur shumë vërejtje. Librat shkollor janë temë shumë delikate, sidomos kur e kemi parasysh se me këto libra ndikohet arsimimi i fëmijëve tonë dhe diçka që ka të bëjë me jetën e tyre më vonë. Përmbajtja në këto libra, e thash edhe më herët, i kemi autor të angazhuar në këto tekste, por që të gjithë kanë grupet punuese për secilën landë. Do të thonë, nëse një landë duhet të punohet nga një autor, po ashtu përveç autorit ekziston edhe grupi
ku punojnë së bashku dhe e përpilojnë tekstin në mënyrë që ai tekst të kaloj në disa fazat kontrollimit, themi, ose pikpamjes më ndryshe si nga profesor, nga mësimdhënësat, nga ndonjë psikolog, pedagog, ose nga personat të cilët kanë qasje të drejt për drejt me nxënësat. Afati ka qenë me një nëntor me dërzu dërshkrimit, kem konkuru edhe me 69 tituj, libit bazë, fletohet punës, libit mësusit i kem dërzu, edhe ndë nuk e dima një formu komisionit, asë një formu komisionit, nuk kem qasje fare në këtë procedurën e përgjithës e recenzente. Tash, me rastin e artimit të tyre dërshkrimit që kem kërru në Ministritë të Arsimit, kem pas parasysh që autorët mos të jenë një autor për një tekst, po të jetë grup autorëve, edhe të përfshin edhe nga fakulteti, dhe më thonë që jenë brona në shkencore, të përfshin edhe mësus e shkollës fillore dhe shkollës mesme të ulët, për të cilët shkruan tekstet, edhe ata që përnojnë praktike din ma mirë din të vlerësojnë tekstin, edhe dhe kënë parasysh që mos të ketë lëshimet që kanë ndodhë dhe tash. Dhe më thonë, në çdo tekst, dhe tash asë një tekst nuk e kemë që kemi konkuru me tekstet të reja nga një autor, po një grup autor, 4, 5, 3, mas paku 3 autor janë në tekstet shkollore. Kështu që shpresoj dhe besoj shumë që tekstet e ardhshme nuk do të kenë ndryshime të tilla, sepse grupi, sa më i madh jetë grupi punues, i hartues i teksteve, aq më pak do të ketë gabime. Ministri i Arsimit thotë se presin që shtëpitë botuese të konkurrojnë me një cilësi të lartë të teksteve shkollore, ndërsa ju mbetet recenzantëve që të zgjedhin tekstet shkollore dhe mundësinë e 1 ose 2 teksteve që të operojnë në treg. Po realisht në të kaluar kanë qenë vetëm 2 shtëpisë botuese të cilat kanë qenë kryesore në Kosovë dhe zakonisht këto kanë diskutuar me Ministrinë e Arsimit dhe ka pasur edhe çmim negociues për përfitimin e të nderit. Tani nuk mund të paragjykoj se kush do të jenë fitues të librave të reja të cilat tashmë janë si dërshkrimit të dorëzuara, por që a do të kërkojmë që të ketë një kvalitet në gjitha nivelet me theksuar edhe në fillim, që nga përmbajtja e teksteve shkollore e deri te ato standarde të cilat sot aplikohen në gjithë vendet e zhvilluara që kanë një sistem të arsimit më të lartë. Në kuadër kësaj, pra ata thashë në fillim që ne kemi vendosur që recenzent mos janë 3, po të jenë 5, ku do të mirë parasysh edhe çështja e ilustrimit, edhe çështja e përmbajtjes së tekstit, dhe konsideroj që gjithë këto do të jenë ato që në fund, në finalizimin e raportit që do të na vijë nga recenzentët dhe shtëpitë botuese apo autorët të cilët do të përzgjidhen si libra të cilat do të përdoren në shkollat tona, do të kërkohen edhe këto gjëra të cilat janë në kuadër të kualitetit të teksteve. Pra çka dua të theksoj, që është shumë e rëndësishme, në ligjin e ri që është projekt ligj dhe që është draft, që është presum që në vitin e ardhshëm të jetë në fuqi, parashihet edhe libri alternativ. Pra ne kemi fut për herë të parë në ligj që të kemi edhe librin alternativ. Dhe në kuadër të librit alternativ do të jetë pikërisht kjo që duhet të ketë mundësi edhe për zgjedhjes së teksteve të tjera, por ne presim që konkurrent janë edhe shtëpitë ndërkombëtare të njohura botuese. Pra me ligjin e ri që mundësia të jetë kemi librin alternativ, ne presim që të kemi edhe shtëpitë të tjera që do të na vinë në Kosovë dhe pastaj nëse kemi libra shumë në kualitet më të lartë, do të kemi mundësi të përzgjedhim ato libra. Sipas Rahman Pacharizit dhe Bardh Rrugovës, forma e aplikimit për tekste shkollore nuk është më e duhura. Ata thonë se nuk ka siguri që do të kenë ndërhyrje nga shtëpitë botuese tek recenzantët, dhe se gjithashtu forma për zgjedhjes së recenzantëve nuk garanton të ketë cilësi më të mirë të tyre. Ata mendojnë që ekspertët më të mirë nuk aplikojnë në konkurse të tilla. Është e vërtetë që kështu do të konkurohet, mirë po kush garanton që shtëpia botuese ose autori nuk ja tregon shifrën recenzentit potencial.
nuk ka mekanizmat mjaftueshëm dhe nuk kemi vedijet mjaftueshme, sepse sikur të kishim një vedijet mjaftueshme nacionale, sikur ta kishim vedijen e duhur nacionale, sigurisht që spaku në këtë fushë nuk do të kishte përpjekje për lobim se kush të fitoj, por do duhet të zgjidheshin tekstet më të mira. Për shembull, mund të konkurohet pse jo edhe me emra të autorëve, edhe autorët e librave të jenë emrat dhe librat të jenë publik, të konkurohet dhe të bëhet një këshill recenzues i cili do të merrte përgjegjësinë për zgjedhjen e librave më të mirë. Së përzgjedhjes librave shkollor është një punë shumë e vështirë, një punë shumë e mundimshme dhe në këtë shoqëni të vogël dhe kanjëherë edhe primitive, vështirë se mund të bëhen zgjedhjet e duhura pa presione e kështu me radhë. Prandaj, Ministria mendoj që formalisht ka vepruar drejt, ka shpallur një konkurs dhe pritet konkurojnë njerëzit, por nuk e di nëse do të konkurojnë njerëzit ekspertët më të mirë të fushave dhe nuk e di nëse ekspertët më të mirë të fushave janë të angazhuar për bërjen e librave. Ata që janë të angazhuar për përpilimin e librave shkollore, ata nuk kanë të drejtë të konkurojnë. Dhe kush po mbetet atje të konkurojë? Mbeten ata të cilët ndoshta nuk janë angazhuar për libra, apo për arsye nga më të ndryshmet nuk janë pjesë e teksteve shkollore. Domethënë kemi ndarë edhe ekspertët në dy grupe, në ata që vendosin të nënshtrojnë një vlerësime dhe ata që duhet të bëjnë vlerësime të caktuara. Dhe kemi dy palë ekspertësh të cilët janë kualitativ, mendoj unë, dhe duhet të shpërndahen, në vend se të mblidhet energjia që edhe ata që potencialisht janë recenzentë, edhe ata që potencialisht janë apo mund të jenë autorë të librave, të bëhen bashkë dhe të bëjnë tekste të mira shkollore. Mund të ketë ndryshime të vogla, po jo shumë. Kështu që këto janë më shumë çështje që po tingëllojnë si çështje biznesi, se sa çështje të cilat janë të lidhura drejt për drejt dhe në mënyrë të pastër me cilësinë e arsimit. Nëse duam vërtet cilësitë e arsimit, ajo nuk mund të bëhet me një konkurs. Ajo bëhet në mënyrë reprezentative, të mirëfillt, me bashkëpunimin e ekspertëve më të mirë të fushës. Nuk mund të lësh atje hajde të konkurrojmë dhe pastaj të bëjmë përzgjedhjen mes atyre që kanë konkuruar. Është kërkuar që të kandidohet për të qenë recenzent, cili studius me integritet konkurrent. Çfarë rezultati mund të presim për kësaj punë? Konkuro ti të bëhesh çka po di unë, të luash në reprezentacion të Kosovës. Po luaj futboll, nëse jam i mirë thërë. Nuk shkohet ashtu. Këto janë veç ma keq. Do të thonë si koncept është. Ndërsa Rinor Qahaja nga Instituti Edguard thotë se miratimi i ligjit të ri për tekstet shkollore do të ngriste edhe cilësinë e tyre. Një ligj mirë definuar, me përgjegjësi të mirë definuara dhe llogaridhënie për recenzent dhe të shtëpitë botuese, besoj që do ta ngriste temase cilësinë në tekstet tona shkollore, sigurisht edhe në çelje të konkurrencës brenda vetë shtëpive botuese, që nuk kupton pra që nxënësit ose shkollat tona të mos jenë të kufizuar vetëm një tekst shkollor, mirë po të kenë edhe tekste alternative në të njëjtën landë të miratura nga mashtë. Pra një konkurrencë e tillë brenda vetë shtëpive botuese edhe do të nxiste për një cilësi më të madhe. Mirë po, në fund të ditës, përgjegjësia prapë ngelet te Ministria e Arsimit, pasi që në momentin e aprovimit të këtyre teksteve dhe miratimit të këtyre teksteve për botim dhe për shpërndarje të tyre, atëherë përgjegjësia ngelet te mashtë. Pra, nëse çfarë do gabimi që ndodh, përkundër që mund të jetë i lëshuar nga vetë recenzentët, është mashtra që jep fjalën përfundimtare. Pra, mashtë duhet të ngrisë llogaridhënien edhe përgjegjësinë e recenzentëve në mënyrë që të sigurojë që çka do të pranohet dhe aprovohet nga ky institucion të jetë e një cilësie më të lartë. Përveç kësaj, që nga pas lufta këndej duke mos pasur rifreskim të librave të vjetër e as tekstet të reja shkollore, gjeneratat e reja tepër pak mësojnë mbi historinë e Kosovës.
Gjeneratat e pas luftës kalojnë fazat të shkollimit deri në studime, duke pasur pak informacione mbi të kaluarën e vendit të tyre. Programin për vlerësimin ndërkombëtar të nxënësve PISA 2015 Kosovën e patrenditur në vendet e fundit të listës së vendeve anëtare pjesëmarrëse në PISA. Në mesin e 70 vendeve të botës, Kosova renditet e 68. Ndaj shpresohet që autorët e teksteve të reja shkollore si dhe recenzentët të ngrisin cilësinë e përmbajtjes së teksteve të reja shkollore. Gjithashtu, nxënësit në Kosovë përmes këtyre teksteve të kenë mundësi sa më shumë të ngrisin mendimin kritik të tyre e të jenë në gjendje që të garojnë me nxënës të shteteve ndërkombëtare. Të dashur shikues, kaq për këtë javë nga emisioni Udhëve. Për të informuar rreth temave të emisionit Udhëve, pëlqeni faqen e Facebookut Udhëve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhëve@rtklive.com ose na kontaktoni direkt në numrin 045 145 222. Ne do të jemi Udhëve.